Kompanitë farmaceutike dhe të kujdesit shëndetësor Johnson & Johnson dhe Merck do të bashkohen për të rritur në SBA prodhimin e vaksinës, e cila jepet vetëm me një dozë. Presidenti Joe Biden e krahasoi bashkëpunimin midis dy konkurrentëve si një lëvizje, e cila ishte arritur vetëm gjatë luftës së dytë botërore. Në një fjalim drejtuar kombit, Biden u zotua se iniciativa të tilla do të ndikojnë që procesi i shpërndarjes së vaksinave të përmirësohet. Kur kemi hyrë në zyrë, administrata e mëparshme nuk ishte kontraktuar vaksinat të mjaftueshme për të mbuluar injektimin e të rriturve në Amerikë. Jam i nderuar të deklaroj sot se për shkak të procesit ton të përshpejtuar të cilin kam porositur dhe sapo nënvizova, ky vend do të ketë furnizim të mjaftueshëm me vaksina për çdo të rritur në Amerikë deri në fund të majit. Ndërsa ne festojmë lajmet për një vaksinë të dytë, unë ju bëj thirrje të gjithë amerikanëve, ju lutem vijoni të ruani higjienën, qëndroni të distancuar nga shoqëria, maskat duhet të vazhdoni t'i mbani. Do të vaksinoheni kur t'ju vi radha, tani nuk është koha të hiqni dorë. Por një mesazh i tillë mund të bjerë në vesh të shurdhët. Shumë shtete kanë vendosur të lehtësojnë masat kufizuese në bare dhe restorante. Madje në Texas është vendosur të mos mbahen më maskat. Ky vendim i bashkohet lëvizjeve të shpejta për të ndryshuar qasje, ndonse autoritetet vijojnë të lutem për kujdes.